Komshie, neve dje në darkë sot erdhe ti na pe me. Qenë maj, haj me të të puth një çik. Boll, moj, boll, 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 se edhe u lava. Po ç'po bënë me? Po shi, që të Fillove nga punët, e? E, që të bëj? Ua, po fëmijët i prenë lulet me kallove, ti këputën, nuk Po mirë tani fëmijë janë dhe të lozin, që të bëjmë? Po që bëni me si e kaloni asaj Greqie juve? Po mirë, më gjithë, ne juve që bëni këtu, ha? Mirë dhe ne ja si na disi në fshatë, po. Ah, po mirë, mi Fitoni, fitoni, as fitoni, aleja, kish kaloni, he. Mirë, mirë kalojmë, mirë. Ja punojmë, që të bëjmë? E, po kush punon dhe ka. Po mirë, ju të paktën në rrini, jeni rehat. Jo, jo, mos e pyet, po jetë e fshatit është e vështirë më i zemër. Po mirë tani, që të Po bëjmë? shpeni, shtëpinë me? E blete mësova, e? E, jo akoma, me qira jemi. Po me qira se juve doni të visheni e të bridhni e. Po që të Po nuk bëjmë bine tani? kështu lekët të keqe, Duam keni edhe të ata jetojmë, dollapë. po duam edhe të jetojmë, që të bëjmë tani, nuk o E, di po bëjmë nuk stable. jetohet me gjitha ato rroba, po haj blini lekët tani, e të bleni dhe një shtëpi të bëni si bota dhe ju. Ha, moj të bëjmë Haj si tani bota. lere të pim një kafe dhe pastaj vazhdon. Haj të keqen, haj të lafos të më ojsemi.